Gjermania forcoi kontrollet kufitare për të luftuar migrimin ilegal pas disa sulmeve të dyshuara të kryera nga islamistët që nxitën zemërimin e publikut dhe rritën presionin ndaj qeverisë. Kontrollet e përkohshme do të aplikohen në kufi toksor të Gjermanisë me 9% e saj të Bashkimit Evropian, deklaroi ministrja e Brendshme gjermane. Këto kontrole synojnë të luftojnë migrimin dhe të mbrojnë shtetin kundër rreziqeve akute që paraqet terrorizmi islamist dhe krime serioze, deklaroi ministrja e Brendshme Nancy Faeser në një konferencë për mediat. Qeveria e kancelarit gjerman Olaf Scholz është përballur me presion në rritje për të frenuar migrimin ilegal dhe për të luftuar ekstremizmin pas disa sulmeve të dyshuara islamike. Muajin e kaluar, 3 persona u vranë gjatë një sulmi me thikë në Solingen dhe i dyshuari i sulmit, një shtetas sirian, edhe pse ishte urdhëruar që të largohej nga vendi, kishte shmangur forcat e sigurisë. Përgjegjësinë për sulmin e mori grupi ekstremist Shteti Islamik. Tani Gjermania ka vendosur që të aplikojë kontrolle kufitare edhe në kufit e saj toksor me Francën, Luksemburgun, Belgjikën, Holandën dhe Danimarkën, njoftoi qeveria. Ky njoftim vjen teksa Berlini është zotuar se do të rrisë përpjekje që do të bëjë azilkërkuesit që janë të dënuar për krime të ndryshme. Muajin e kaluar Gjermania për herë të parë ktheu 28 afgan që kur talibanët morën pushtetin në Afganistan në vitin 2021, qeveria e kancelarit Scholz po bën gjithçka që të mbrojë më mirë njerëzit dhe shtetin ton, deklaroi ministrja Faeser të hënën, duke shtuar se do të kthejë mbrapsht edhe emigrantët në kufi. Sipas saj, që kur autoritetet rivendosën kontrollet kufitare në kufirin lindor gjerman tetorin e vitit kaluar, afër 30.000 personave u është ndaluar hyrja në Gjermani.